Luizi dhe Kiara kanë patur një bisedë të gjatë ditën e sotme, pikërisht në lidhje me vendimin e Luizit për t'u larguar në rast se eliminohet Kiara. Kjo e fundit u mundua ta bindë Luizin që të qëndroi për të shkuar deri në finale dhe me sa duket ja doli. Pjesë nga biseda. Kiara, po nëse këta njerëz që të mbështesin ty, e zënë që dola unë, duan të të mbështesin ty vetëm. E kam seriozisht. Nuk mund të bësh një gjë të tillë, ti e di shumë mirë që të duhet fitoria. Ti do ta fitosh, jam shumë e sigurt për këtë. Mos thuaj jam unë në vend të Kiarës, nuk je pra ti, se ti je tjetër karakter nga unë. Më vë një përgjegjësi shumë të madhe, unë dua me shpirt që ti ta fitosh. Luizi, problemi është këtu, që po mendoja se nëse bëj unë thirrje që të votojnë ty, njerëzve të mi, deri diku duket sikur po bëj një lloj presioni. E zëm se kjo nuk funksionon, gjithë kjo fusha të kthehet në urrjetje, jo për mua por për ty do të të thonë ty doli nga ti. Nisem të të bëj mirë, por të bëj keq. Kiara, ke sakrifikuar kaq kohë, ke kaluar çdo limit, ti e di se sa duan njerëzit. Me shumë mundësi unë do dal, ti do ta fitosh për ne të dy. Unë në shtëpi do iki, do të të ndjek, aty më ke, nuk largohem unë prej teje. Luizi, është ideja që do jem duke dëgjuar për rrethet e oltës në për shtëpi, shiko ta nxora Kiarën. Kiara, s'ka gjë, edhe ti i ke nxjerr, i ke bërë presion me maestro me Amos. Kjo është një luftë mes ju të dyve. Unë çfarë kam dashur ta përcjell, e kam përcjell dhe jam shumë e lumtur. Luizi, nëse njerëzit duan të nxjerrin ty dhe të mbajnë oltën, ma beso që është e vdekur që ata duan të na shohin mua dhe oltën dhe ma beso që ta marr hakun. Rri e qetë se ajo mua nuk më kalon dot. Kiara, këtë bisedë doja ta bëja me ty më vonë, por e pash që u qetësove. Unë jam koshiente që unë nuk e bëj dot atë që po bën ti, njerëzit duan spektakël. Lufto deri në moment të fundit, mos më hajde në shtëpi pa fituar se nuk ta hap derën. Olta është kundërshtarja më ju jeni dyshja. Dashurinë e kam parë. Thank you.